Vllai i madh sonte do t'ju vërë përballë zgjedhjes. Nëse doni të ndaheni nga njëri tjetri, edhe sikur njëri prej jush të thotë po, dua të ndahem, do të shkoni në televotim. Zgjedhja ime është Laerti, kështu që nuk. Okej, pranoj sfidën e vllait të madh, dakord. Po më thuaj, çfarë kam ndryshuar unë nga ato që të kam thënë? O, Laerti, po them, ik, zhduku! Ishte edhe e vështirë për të marrë. Po, ta vlerësosh aq shumë edhe t'i thush përpara një shqiptarie, fjalët më të mira ose më të bukura që mund të ketë thënë një femër, edhe të të hedhi poshtë. No, i pa be. Dakord. Jepi. Të kam falur unë ty për ato që ke bërë dhe që ke thënë. Po të mos e pranoja sfidën, do thoshin frikacak. I do që të ecim kurriz të Valbonës. E pranova sfidën, tradhtoj Valbonën. Se kjo ishte zgjedhja që duhet të tregonte guximin Laert Vasili me vajzën që shprehu ndjenjat e tij. Ti je futur e shklyer me çuna. Jam shklyer. Po, po shumë mirë. Problemi. Po, unë prapë të fal. Je, më ke falur ti për çfarë? Seksual, prapë po, të çfarë problemi ke ti? Luaj me Xhibanin, luaj me Laertin, luaj me Xhibanin, luaj me Laertin. Ky në prime-in e parë që pam, bëri sikur s'e njihte Jozin. Pastaj Jozi na doli vlla. Pastaj nuk është vlla. Gënjeshtra nga Valbona dhe unë prapë e kam falur. Veten tënde, veten tënde kundërshton. Po e e, maman time mos e zë në gojë as motrën time. Mos zë në gojë familjen. Vazhdo lojën tënde. Zure në gojë të ndjerin. Të ndjerin që ka ndruar jetë. Zure në gojë. Nuk të vjen turp. Po i lëviz dheu babait tënd, i vjen turp për ty, a është krenar për ty. Çfarë janë këto? Sinqerisht çfarë janë këto? Po zë në gojë të ndjerë tani, s'pun ke me ti madh, me ti madh dhe me nënën time, s'pun ke moj. Laerti, fashari më i madh që ekziston në rruzull tokësor. Veten time. Je turpi i artit shqiptar! E ka thënë Gerta Gixhari, mos i vi, mos i vi batuta. Po legen. Si thot Gerta ty, gjysëm burrë, gjysëm grua? U pen tash. Kjo është grua, kjo është grua mua. Okej, faleminderit. Një muaj nuk flisnim, një muaj tjetër ishim një po tre jo. Ti e di shumë mirë që kjo lojë nuk fitohet dyshe. Më shkele mua me këmbë, o Laert. Se të shkelëm, a je lojtare më e fortë se mua? Për cilën ma? Do dal unë nga shtëpia. Për cilën ma? Për cilën jam? Çfarë ke? Unë nuk dua ta fitoj Big Brotherin, duke më çuar Valbona aty. Dua të fitoj vetëm. Dhe Valbona le ta fitoj vetëm. Ty nuk të penalizonte në asnjë moment fakti që ty të shkoje dyshe përpara. Kam hyrë vetëm në këtë shtëpi dhe dashuriçkat nuk i kam lënë për këtë shtëpi. Nëse ka diçka, do vazhdoj aty jashtë. Nëse jo. That's it. Nuk shoh asnjë pendesë në sytë e tij. Dhe mos luaj rolin e viktimizimit. Që s'do jemi qetë. Po s'do jetë mos e të lejë ndërgjegja jote më. Ndërgjegja ime. Po, po, po. po. Ndërgjegja ime unë këtu kam ardhur një garë. Mos ngatërro emocionet me garën. Garën e ke me mua këtë javë, e ke me mua. Me veten e kam. E ke me mua. Laert Vasili me Valbona Mhilli. T'i vërtetoj vetes. Do e vërtetoje me mua. Vetes. Me mua. Ja vlej apo s'ja vlej. Ore seriozisht unë e kam dashur Laertin. Unë nuk po them se vdes për Laertin, po e kam dashur në mënyrën time këtu brenda. Përse më shqetësua ke shumë? Po dola unë, mos mendo, fito për mua. Dole ti, do fitoj unë për ty. Shumë bukur, mbështet lojën time. Nuk jam e pasur, nuk kam lekë, po unë do t'i kisha dhuru unë ato lekë. Nëse ne do ishim deri në fund bashkë, do t'i kisha dhuru unë dhe ti ta merrje shpinë, Laert. Në rregull. Dhe unë jam nga ato vajzat që e maj fjalën. Tradhtar, i pabesë, i paburrë, i paburrë. Ti jep në dhënë dorën dhe ty bravo të qoftë. Kaq. Faleminderit.